i Cham erano in gran parte commercianti. Fra quanti sono fuggiti a Tirana, molti si sono riuniti in questo quartiere, nel centro della città, dove hanno anche aperto un mercato, ancora oggi conosciuto come il mercato dei Cham. Pas 70 vitesh, Greqia ka ende frik nga çamëria. Kjo frikë është shfaqur pak javë më parë, teksa gazetari Rai 3 Davis dhe Mikelis në një reportazh për emisionin Rai Diçi pengohet nga një policë civil në rajonin e Igumenicës. Dhe Mikelis në reportazhin e tij shoqëroi edhe nga Sonila Alushi, shqiptare me origjinë çame, e cila prej vitesh jeton në Bergamo të Italisë. Ja se çfarë ndodh në pak minuta teksa polici civili kërkon gazetarit dhe personave që ishin me të të shkonin në rajonin e policisë në Margariti. Who are you? Chi è lei? Margariti, police station. E di l'Italica mi l'ha, non c'è ora. Italica. Che calà? Arvanica, c'è ris? You police? Zero, zero, zero. Qui Arvanica? C'è il don. You police? Polizia, polizia. Car, police. Ah, fermo un cartitolo, eh? Follow me, follow me. You police? Yes, yes, yes. Car. Ah, c'è... In tastota. Il signore parla albanese. Questo? Sì. È polizio, è polizio, schiaccio da qua. Mi la ligo a andare, sì. Ok? Ok. No, ok. C'è il banco tu? Serve che tu? Follow me station police. Rispondo. Tanto documento, non posso dopo ora. Kjo nuk është hera e parë që gazetarët pengohen kur bëjnë një kronikë apo duan të pasqyrojnë me reportazhe historinë e çamërisë dhe çamëve të dëbuar nga shteti grek. Dy prej tyre i përkasin edhe kolegëve shqiptar, të raportuara edhe nga departamenti i shtetit.